nuk morën pjesë serbët në këto votime. Nuk i detyroi dhe nuk i pengoi qeveria e Kosovës serbët. Më falni. Është një legitimitet i kufizuar, po të kemi parasysh. Më falni pak. Përqindjen e një minorance votuesish. Po, atëherë në rast se flasim kështu, atëherë do të themi që edhe në Republikën e Shqipërisë kemi një përqindje minorancës votuesit, për arsye se edhe partia fituese që mori zgjedhjet nuk mori më shumë se 17%. Atëherë kemi 30 vjet në Republikën e Shqipërisë që pakica drejton shumicën, për arsye se njerëzit nuk marrin pjesë në zgjedhje. Sepse i tillë është bërë ligji dhe nuk është faji jon. Nuk është as faj popullit kë. Pra ne kemi zbatuar ligjin, kemi zbatuar kushtu të shmërim, që detyron kjo ligj çdo qytetar. Serbët nuk morën pjesë, nuk i ndaloi qeveria e Kosovës, i ndaloi qeveria e Serbisë të hynin. Kur e panë që shqiptarët fituan zgjedhjet, pra kryetarët ishin shqiptar, atëherë o burra u ngritën ti përzëm shqiptarët ashtu siç kemi sepse nuk i duam, sepse këtë gjë, mos harrojmë, serbët këtë gjë kanë bërë që nga viti 2004, kanë përzën nga Mitrovica Veriut 15.000 shqiptar. 3.000 familje janë përzën me dhunë nga autoritetet serbe. Nga Mitrovica e Veriut, të evidentuara 3.000 familje, si pas qeverisë të Kosovës, dhe deri më sot nuk ka reaguar asnjë ndërkombëtar. Dhe sot, themi të ruajmë suverenitetin e Kosovës dhe i kërkojmë qeverisë Kurti që të bëjë zgjedhje të reja. Atëherë, në rast se Kurti do të marrë një vendim për të anulluar këto zgjedhje, është një vendim antikushtetues, sepse të anullosh këto zgjedhje duhet ta heqësh të kryetarin, por vetëm në rast se ky ka shkelur ligjin. Kryetarët që janë zgjedhur nuk kanë shkelur ligj deri tashti. Atëherë si do t'i heqë Albin Kurti dhe do thotë ne do bëjmë zgjedhje? Nuk mund të bëjë zgjedhje Albin Kurti. Ka një hapësirë, kushtetuta e Kosovës ofron një hapësirë. Të mbledhin firmat. Ai është procesi, po s'mund t'ia kërkosh Albin Kurtit. Atëherë përse ndërkombëtarët e kërkojnë Albin Kurtit? Atë le t'ia kërkojnë serbë, qytetarëve serbë, atyre që janë grumbulluar atje me Shkopinë.